Në dy ditë, policia Lezhës në bashkëpunim me Inspektoriatin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit proceduan penalisht 3 persona dhe vendosën 6 milion lekë gjobë ndaj kompanive të inerteve për dëmtim të shtratit të lumit mat duke marrë zhavor në mënyrë të paligjshme, por ndërhyrja për mbrojtjen e lumit konsiderohet e vonuar pasi shfrytëzimi pa kriter ndër vite ka sjell mjaft pasoja. Eksperti mjedisit Jack Gjini thotë se shtrati i lumit është devijuar duke u kthyer në një rrezik serioz për mbytyesh në zonat e banuara. Dëvijimet dhe e rrjedhës e rrisin shumë riskun e përmbytjeve. Aq më tepër se origjinaturat në dy krahat gjatë periudhës shfrytëzimit të inerteve të lumit janë duke i përdorë, duke u kalu nga mjetet e rana të kompanive që kanë bërë shfrytëzimin, i kanë dëmtu seriozisht në mjaft pika i kanë dëmtuar origjinaturat mbrojtëse. Po kështu dhe penat mbrojtëse të dikurshme, që ishe në formën e korizive të peshkut, që e adresonin rrjedhën për ta mbajtur të disiplinuar në aks, sot nuk ekzistojnë ose janë dëmtuar, ose janë të zhytura, pra nuk mund t'i gjejmë. Pra është në një situatë vërtet kritike, po ta vlerësojmë aqmate për më ndikimit nga ndryshimet klimatike, kur episodet ose frekuensat e reshjeve intensive janë bërë mjaft të dukshme. Si pas ekspertit Gjini, zgjidhja këtij problemi është ndalimi i shfrytëzimit dhe disiplinimi i rrjedhës së lumit. Kërkon ndërhyrje të forta natyrës inxhinierike, vendosja e penave në formën e korrizit të peshkut që e disiplinojnë rrjedhën në aksin e shtratit të lumit. Pasi duhet ndërhyrje të tjera të karakterit pak më të butë, ndërtimi i barrierave mbrojtëse në dy anë të rrjedhës, që do të thotë vendosja e inerteve që nuk janë shfrytëzu, ose mbyllje aty në gropave, ose sistemimi i tyre ishujve. Dhe pasaj vinë ndërhyre tjera akoma, ma të leta, që do thotë mbyllja, dhe kryesora është që mas ban të ndërhyre të forta, si dhe mos dhe restaurimi i argjenaturave në dy krahat, atëre duhet të japim një mundësi lumit që të baje dhe ajë të baje vetë rehabilitimin natyror. Krahas gërryrjes së tokave bujqësore dhe akseve rrugore përfshirë dhe rrugën e Kombit, ndërhyrjet në lumin mat kërcënojnë dhurën e zogut një monument kulturë mbi këtë lumë.